Nëse kom luftu për lirinë e medias edhe shpreh se kom qenë e bindur, ajo tash kom shumë ma shumë arsye, sepse e bëj për të dhe për të tjerët. Dhe tjetra është që funksionojmë shumë mirë sepse krejt i thojnë je kopja e jeme. Do me thonë, na të dyjat në vikend jena në 6:30, 7 mëngjes, të gatshme, ose me dalë me pi kafe, ose çka do me bo rreth shtëpisë. Dhe e ka shumë, ndonë se i ka 5 vjet, e ka shumë të fuqishëm aspektin e feminizmit. Për shembull, mbrëm në një restoran, mas eventit, ishte një lojë futbolli këtu diku, shikonin krejt, do më thonë para krejt restoranit, u qunë kum, me zo t'lartë që me dëgju tjerë, tha, sa keq, veç burra, asë një gru këtu. Do më thonë, e ka, edhe për shkak të çerdhes e tjera, e kështu që mu më ka bo edhe ma të vendosur që mos mu dorzu, e sidomos në momentet e vështira kur i kom pas.